Oriku nuk di të ndalet. Bregdetarët e drejtuar nga Sherifi Drizaj kanë fituar derbin e sharku të vlorës teksa kanë likuduar edhe Delvinën, duke fituar në shtëpimi rezultatin e ngusht 1-0. Fati këti takimi u vendos në pjesën e dytë, pasi e kualifikoi Oriku për të vjuar mëtej në kupën e Shqipëris, duke eliminuar Lushnjen. Roland Shkreli i jep një tripik të rëndësishëm skuadrës edhe në ndeshjën e radhës në kampionat, në javën e katërt. Ishte një aksion në kraun e djath Te sa ky i fundit vertikalizon për Shkrelin, 21 vjeçari i triblon që ndërmbrojsin e Delvinës dhe shënon. Me këtë fitore Bregdetarët gjejnë në vendin e parë me 10 pikë. Takimi nuk do të kishte më histori deri në fund, vëndasit kishin edhe të tjera raste në këtë ndeshje dhe kishin mundësi që ta mbyllnin takimin edhe në avantazhin e më shumë golave, por skuadra ka shpërdoruar përpara portës. Pas kësaj fitoreje, Oriku gjenet në vendin e parë në tabelën e klasifikimit me 10 pikë, 1 pikë më shumë se Maliqi i vendit të dytë. Ndeshjen e radhës do ta luajë në transferin e Devollit më 27 tetor.